është më konshqiptar, edhe gay ose lesbike, me kallëzu hapta zë që yes, jam, po dyqysh ekzistojmë, nuk jam diçka ma e keqe apo ma e mirë, veç që jam për shembull gay. Hinë knina, del knina, ka një për mas një 10 minuta për arësisht të më përti të sene, edhe me një moment ju më nolë dhe i këmë thonë, okej, okay, rëqështu edhe për thirri policin, që atë momentin që akë njësë me thirri policin, a i u konë me biciklet, e do me thonë, u zhduk edhe ka i, nuk është në alon periudhen e intervistav, a më të shikojmë, si do shkojmë. A më për momentin një 5 muaj, pas të që më pas një nevoj me pushu trupin edhe trunin mas 7-8 vite punë, pasi që e ka mundësinë dhe këmë thonë, okej, okay, pse jo? Pse jo, pak pushim dënë, tash edhe punë është edhe ajo që delë në TikTok, kështu që ke mundësi që të merësh me disa gjëra. TikTok-u si po ecën? Mirë, po me komente të mira, apo jo ashtë të mira? Pak shërë, kena vasë edhe kse. edhe kse, a? Për me mundu edhe. Ashtu shku shumë mirë. Ka fillu në 2018, me vedi unë fakt atëherë në Instagram, kur këmë bo pata shku viral për herë të parë, u konë në 2018-ën. Këmë pas në Instagram tjetër e cili unë kam bo report para 2 vite kër i kam qenë Kosovë dhe ma kanë fshi Instagramin, po gjithë shka ndodhë për një arsye, këmë pas nevoje për një pauz, ta ne këmë bo një pauz 2 vjetore, pra fësisht kër këmë jëmë përqëndru në vetë vetën edhe në karjerin tem. Dhe ta ne në shkurt, njeri pa pun, apet të ndjeva më këthyjtë e mas edhe mja fillu, dhe me thonën. Edhe është shku shumë mirë me prej qëshor, prej shkurdit, ku ma rritë mi bo përmi 30.000 followers, cila është tash shumë i mirë për kohën e shkurd që e më bo përsëri më këthyjtë. Ka është duat pys, ti po përmend vetë që vite më herët dole u paraqite në TikTok, njëjtë si që ti dëshiron ai i cili je, ndërkohë në Kosovë patë disa raportime të TikTokut unë bëllë, si që po përmend, mandaj momentin e parë kur ti u paraqite në TikTok dhe e shprehe hapur që ju i përkes një komunitetit LGBT dhe qka pasoj më pas nga komentuesit? Kër përjetë parë këmë dalë oficial para kredjo dhe më thonë se kush jam, e këmë pritë me një faktë se qa mundën të më ndodhë, dhe më thonë pasoja në atë aspektin, që si jam pasoja, po backlash me një fjallë që vjenë me paraqit betën se kush jam mënë. Po arsia pëse e këmë bëkit se nukon që me kallëzu hapta zë që yes, jam, po dyqysh ekzistojmë si një komunitet dhe për mes komedisë ju mundu edhe me shpjegu faktin që jam një njëri normal, një njëri bazik si krejt jo, do me thonë nuk jam diçka ma e keqe apo ma e mirë, veç që jam për shembull gay, edhe ajo konën me një fjallë arsyja që kam ka shty, me bo video dhe me bo TikTok edhe Instagram, pasi që këmë do ashtë me të regu dukshmërin tonë me një fjallë, që me normalizu pak në faktin e komunitetit që se shumë njëri një koment shumë i shpesh është që nuk mund është më konë shqiptar, edhe gay ose lesbike, e cila është një koment shumë absurd pasi menoj që në gjdo popull, ekzistan gjdo kategorie njërit, edhe së mund është me thonë bëjtë që vjepinim nacionalit.